Bora Zemanit dhe Donald Veshaj janë padyshim emrat më të përfolur për gjatë këtij viti. Historia e tyre dashurisë u bë kryefjalë mediave dhe një nga momentet më të bujshme ishte takimi i tyre në Big Brother VIP dhe durata që aktori humorit i bëri moderatores me rastin e 3 vjetorit të tyre. Bora i tregoi publikisht gjatë asaj periudhe se kishte vendosur varësen e aktorit, duke pozuar me të në disa foto. Mirë po Donaldi ka rikujtuar së fundi varsin që i duroj Borës. A i publikoj në Instastory një nga fotot e Borës ku shfaqet me varsin i qaf dhe krahasaj shkroj. Ku është kjo? Duke i bërë tag moderatores. Kujtojmë se pas ribashkimit, çifti po shijon edhe suksesin në fushat e tyre. Moderatoria po drejton Dancing with the Stars duke korrër një tjetër sukses në karrierën e saj. Nga ana tjetër edhe Donaldi po vijon së bashku me Romeon në drejtimin e më lërë të flasë, por duket se çifti nuk kanë ndërmend të ndalë këtu suksesin. Planet e reja të dyshes tashmë janë përqendruar në biznes, duke rritur dhe të ardhurat e tyre. Bora sapo lançoi linjën e re të veshjeve të saj sportive, duke u përqendruar kështu edhe te kjo fushë, por planet e reja të tyre tashmë janë më shumë se kaq. Dyshja ka nisur edhe realizimin e filmit të parë të tyre, detajet e para, flasin se dyshja do të marrë përsipër edhe produksionin e këtij filmi, që pritet të jetë me disa seri, e natyrisht që historia e tyre dashurisë do të jetë në qendër të vëmendjes, me aq sa kemi mundur të mësojmë. Ka nisur tashmë edhe xhirimet e para, ku marrin pjesë të dy, por edhe kolegët e tyre. Projekti pritet të mbyllet në fund të vitit të ri dhe transmetimi do të nisë sezonin e arshëm televiziv.